Falja e kamat vënesave, ulja me 25% të çmimit të energjisë elektrike, ulja e taksave, rritja e pagave dhe pensioneve dhe rikthimi në listën e ndihmës ekonomike të gjithë familjeve që janë hequr në mënyrë të padrejt, është oferta e Partisë Demokratike. Kreu I Demokratëve Lulzim Basha ka theksuar se Edi Rama dhe Ilir Meta kanë dëshmuar në këto 2 vjet se prioriteti tyre nuk janë qytetarët, nuk është punësimi dhe mirëqenia e tyre. Në takimet me banorët e Knetës, Katundit të Ri dhe Cukthit në Durrës, Basha theksoi se majoranca jo vetëm që nuk mbajti premtimet, por hodhi poshtë në parlament çdo amendament të propozuar nga Partia Demokratike për hapjen e vendeve të reja të punës, uljen e taksave dhe çmimeve duke zhytur vendin në krizë. Opozita paraqiti amendamente për uljen e taksave për biznesin që punëson të ri e votuar kundër. Siç votuar kundër amendamentin ton para 3 muajsh për uljen e çmimit energjisë. Siç votuar kundër amendamentin ton për uljen e çmimit naftës. Ky nuk është drejtimi I durr për Shqipërinë. Ky nuk është drejtimi I durr për njerëzit. Ky është drejtimi I durr vetëm për një grup njerëzish që kanë vendosur të pasurojnë kurrizin e shqiptarëve, kurrizin e më të varfërve. Kryetari I Partisë Demokratike ka shpalosur në Durrës edhe ofertën e kësaj force politike e cila do të sigurojë qytetarëve mirëqenie, punë dhe dinjitet, duke nisur me uljen e çmimit të energjisë elektrike dhe të taksës së qarkullimit. Punësimi juaj nuk është prioriteti I qeverisë së Edi Ramës dhe Ilir Metës. Punësimi është prioriteti im dhe I Partisë Demokratike. Platforma Demokratëve është spari ulja e taksave për të mundësuar bizneseve të hapin më shumë vende pune dhe vende pune me paga më të mira. Së dyti, falja e kamat vonesave anë mban vendit dhe ulja me 25% e çmimit të energjisë elektrike. Ndërkohë, kandidati I Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, theksoi se 21 qershori do të jetë dita e ndryshimit, dita kur Bashkia e Durrësit do të fillojë të merret pikërisht me problemet e qytetarëve. Mjaft më, me dyqanet vogla që bën rolin e shtetit duke I falë miell edhe buk qytetarve, se keni ju më shumë mëshirë dhe dashuri për njëri tjetrin, se sa shteti që duhet kishte për ju. Mjaft më me njerëz që ulin kokën, sepse janë burra me dinjitet, e presin gratë që punojnë në përfasoneri dhe ja quajnë punësim. Punësimi vërtet vjen me dinjitetin e vërtet, me rrogën dinjitoze dhe jo me shfrytëzim. Me 21 qershor, ne gjithë bashkë do fillojmë nga data e parë e fitores tonë të ndërtojmë atë gjë që nuk na e vdesin dot kur. Ëndrën për të jetuar këtu mirë me shtëpiat e bukura që keni bërë, me shtatuat e fortë. Më pas Basha shtoi se prej 2 vitesh qeveria ka ngrirë pagat dhe pensionet. Çmimet janë rritur, taksat janë rritur. Të vetmet që janë rritur janë pagat dhe pensionet, theksoi kryetari I Partisë Demokratike, duke bërë të ditur se në platformën e demokratëve, rritja e pagave dhe pensioneve do të jetë prioritet. Duke votuar për Partinë Demokratike, ju do të votoni alternativën tonë, të heqjes nga frigoriferi ngrirjes së pensioneve dhe rrogave, rritjes së rrogave dhe pensioneve dhe rikthimit në listën e asistencës ekonomike të gjithë familjeve që janë hequr në mënyrë pa drejtë nga kjo listë, duke I privuar nga buka gojës.